Ndotja alarmante e kolektorit të Levanit ngriti në protest 10 banorë të Povelcës dhe Darzezës. Të indinjuar ata pohojnë se shkaki ndotjes janë stallat të kafshëve që ndodhen pranë dhe që shkarkojnë të gjitha mbetjet organike në ujrat e kolektorit. Sipas banorëve, kjo situatë që vijon prej më shumë se 20 vitesh është kthyer në shqetësimin më madhor të tyre, pasi baktit po usëmuren, ndërkohë që me 10 hektar tokë me perime e shalqi po thahen edhe për shkak se në kolektor derdhet ujë i kripur. Fermerët dhe blegtorët kanë probleme për pjesën e ujit, për vaditje, për të gjitha gjërat. Uji është me krip. Çfarë i dëmton të mbjellat? I thon të mbjellat. Se është ndotur uji. Edhe baktit ngordhin. A kjo? Ujit i ndotur vjen nga stalla e derrave. Kjo e gjithësh urinë e stallës së derrave. Ktu janë shumë fermerë që mbajnë blegtorin dhe gjatë gjithë vitit pinë urinën. Të gjithë blegtoria këtu është me probleme shëndetësore. Veç kësaj ne po na fillon turizmi. Ne kemi investuar në det dhe asnjë turist nuk vjen në këtë gjendje që është uji këtu. Tar kripa vjen këtu. Edhe uji i Vjosës nuk çohet. Kur do ujë i Vjosës në qeshor, kur ne shesim prodhimin apo në korrik? Banorët pohojnë se uji i ndotur në kolektor të rriqet nga hidrovori i Darzezës dhe derdhet në det. Në prag të sezonit turistik, kjo ndotje mund të sillë edhe largimin e pushuesve, ndërsa banorët apelojnë një zëri që kjo situatë zgjidhet sa më shpejt.